Vendi me emrin më të gjatë në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kur udhëtojmë jashtë shtetit, zakonisht jemi kurioz të vizitojmë emblemat e qytetit të ri ku po shkojmë, të mësojmë disa nga zakonet e tij, të shijojmë gastronomin vendase dhe të përpiqemi të mësojmë disa fjalë të gjuhës vendase. Por, kjo detyrë ndonjëherë mund të bëhet e vështirë nga pamundësia e disa fjalëve. Për shembull, nëse udhëtoni në Zelandën e Re dhe dëshironi të vizitoni Kodrën në komunën e Porangahau, do t'ju duhet ta shkruani me kujdes emrin sepse shqiptimi i tij është pak të thuash i vështirë. Me 85 shkronja, është vendi me emrin më të gjatë në botë dhe megjithse është shkurtuar si Kodra Taumata, emri i tij original është Taumata Hakatangiha nga Kooa Utamata Aturipuka Kapikimau nga Horonuku Pokajenua Kitanatau. Ky emër e ka origjinën nga një luftëtar i quajtur Tamatea, kreu i një fisi Maori, i cili, sipas legjendës, pasi humbi vëllain e tij në një përleshje, kaloi shumë kohë duke luajtur fyllin në kodër në kujtim të tij. Maoritët donin të emërtonin vendin për nder të tij dhe zgjodhën këtë emërtim të gjatë, që përkthehet në shqip Maja ku Tamatea, njeriu me gjunjë të mëdhenj, i cili rëshiti, u ngjit dhe gëlltiti malet, i njohur si gllabëruesi i tokave. Luajti flautin për të dashurin tuaj. Kjo kodër, rreth 300 metra e lartë, është mjaft e njohur për vizitorët në ishullin verior të Zelandës së Re, pasi ka shumë kurështarë që vinë çdo vit. Vende të tjera me emra të gjatë. Nëse udhëtojmë në Wales, konkretisht në ishullin Anglesej, mund të gjejmë një qytet emri i të cilit ka as më shumë e as më pak se 58 shkronja. Rreth 3000 banorët e saj e njohin atë si Llanfair Pg, por emri i tij i vërtet është Llanfair Plgyngyll Gogërqyr Ndroblullan Tysilio Gogogoç. Për të lehtësuar shqiptimin për turistët në hyrje të qytetit, ata kanë vendosur një tabelë në të cilën mund të shihet një guid fonetike duke shpjeguar se ky emër kurioz shqiptohet Llanfair Plgyngyll Gogërqyr Ndroblullan Tysilio Gogogoç.